Një shtet privat në dorë të kryeministrit Rama, jashtë kornizave kushtetuese, ligjore dhe pas një mbikëqyrje pa kontroll, sipas Lulzim Bashës, solli dhe këtë deklaratë. I ditë gjitha, nga fillimi deri në fund, sepse kam angazhuar një grup posaçëm që është marrë nga fillimi deri në fund për ditur unë vetë në radhë parë të gjithë vërtetën. Të gjithë shqiptarët pan fytyrën e këtij shteti privat dhe përbërjen e kësaj strukture. Deputet, drejtorët policisë, prokurorë që fabrikojnë prova dhe dëshmitarë për të shpëtuar kriminalët. Kryerët e institucioneve hetimore dhe ligjzbatuese kryesore sipas kryedemokratit janë të përfshirë në atë që quan diktaturë mafioze. Kryeministri, ministri brendshëm, kreu i grupit parlamentar, prokuroria e përgjithshme, drejtori i përgjithshëm i policisë kanë komplotuar së bashku drejt për drejti për të manipuluar të vërtetën, për të mbrojtur një trafikant droge, Agron Gjafajn dhe vllajën e tij, ministrin e brendshëm. Janë të njëjtët që kanë manipuluar çdo provë dhe fakt për të mbrojtur kriminalët dhe akuzuar denoncuesit dhe për të arritur këtë, punën e kanë nisur herët, thekson Basha, nga emërimi i Semir Tahirit tek ai i Arta Markut dhe kthimi i procesit të vettingut në instrument presioni. Deri dje, njerëzit paguanin para prokurorëve dhe gjyqtarëve. Sot duhet jeshi lidhur ose me Edi Ramën, ose me kriminalët që të marrësh drejtësi. Ky shtet privat, kjo diktaturë mafioze, duhet të shkatërrohet dhe do të shkatërrohet. Por gjithkusht që ka qenë pjesë e ti dhe sot ndihet mbi ligjin, do t'jap llogari për para drejtësisë, thekson Basha, duke deklaruar se rruga e pandëshkueshmërisë do të marrë fund bashkë me pushtetin e tyre.